Muzeu Etnografik i Lezhës po shndrohet në një nga pikat më të rëndësishme të turizmit kulturor në qytet, duke njohur një interes në rritje krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Përveç vizitorëve vendas, një interes i veçantë po vërehet nga turistët e huaj, kryesisht nga Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në atë periudhë vitit kaluar ka një rritje për rreth 10% raport me vitin 2025. Por turistat huaj nga vende si Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pothuajse të njëjtit vizitor, po themi, njëjtë dukuri, siç po ndodhet tek memoriali vendvarrimit gjatë Kastellit Skënderbeut dhe tek Muzeu Arkeologjik i qytetit Lezhës. Të huajt fokusohen veçanërisht tek veshjet karakteristike të krahinave të Lezhës, armët e punuara me mjeshtëri artizanale, si dhe veglat tradicionale të punës së përditshme të cilat pasqyrojnë historinë dhe identitetin e zonës ndër shekuj. Zakonisht femrat tërhiqen nga pjesa e veshjeve, ndërsa meshkujt tërhiqen kryesisht nga punimet artizanale, kryesisht tek armët e prodhimit artizanal, por gjithashtu një pjesë e madhe, po themi grup moshë të ndryshme, interesohen edhe për veglat e jetës përditshme. Lezhë nuk është e njohur vetëm për detin, por edhe për historinë e saj të pasur. Sipas Zefit, bashkia ka hartuar itinerare dhe guida të posaçme për çdo vizitor që dëshiron të njohë më nga afër asetet më të rëndësishme historike dhe kulturore të qytetit. Nis tek memoriali vendvarrimit gjatë Kastellit Skënderbeut, vjen për këtu tek Muzeu Etnografik Lezhë, pastaj tek Muzeu Arkeologjik Lezhë, tek Shtjella e Lezhës, tek kuvendi franceskan dhe kisha Zojës Nunciat dhe tek kisha e Balltreinit. Kjo është itinerari që mbledhet brenda një dite. Itinerari religjios, ku përfshin vetëm kishat katolike mesetare. Muzeu Etnografik i Lezhës ka një fond prej 843 objektesh origjinale, ndërsa rreth 315 prej tyre janë të ekspozuara për vizitorët.